Mirë, jemi rithyer tashmë në hapësirën e intervistës. Ku me mua në studio është bashkuar nënkryetarja e Partisë Lirisë, Risa Xhixho. Përshëndetje, faleminderit që jeni bashkuar me bisedën. Faleminderit. Ne do të flasim për një sër çështje së bashku, por do doja ta nisja pikërisht me samitin e Berlinit, ku në fakt në kuadër të këtij samiti që do të mbahet në Tiranë në datë 16 tetor, ditën e sotme është mbajtur dhe ministeriali përgatitor sa i përket ministrave të jashtëm. Si e keni parë këtë takim? Në fakt kanë ardhur deklarata pas takimit shumë të rëndësishme qoftë nga ministra e jashtme e Gjermanisë, duke thënë se konflikti i fundit mes Kosovës dhe Serbisë mund të cënonte kështu dhe samitin dhe procesin e Berlinit. Në këtë vështrimin tuaj, pse kjo frikë e ministres dhe sa reale është kjo frikë? Së pari është diçka shumë e mirë që është rikthyer procesi Berlinit. Kemi parasysh që deri para pak muajsh Shqipëria zyrtare lëbonte për një proces paralel me atë të Berlinit që është Open Balkan, që ishte Open Balkan, të cilën padyshim që shumë kusha ka parë me skepticizëm, jo pa arsye, sepse Kosova nuk ishte pjesë e saj. Dhe gjithmonë në qëndrimet që Shqipëria ka mbajtur në arenën ndërkombëtare, ka qenë prioritet jo vetëm diskutimi para prak me Kosovën për të sinkronizuar qëndrimet, por mbi të gjitha ka qenë interesi jon për ta vënë çështjen shqiptare mbi çdo çështje tjetër. Ndërkohë që Open Balkan në fakt faktorizoi Serbinë në Ballkan, dhe la jashtë këtij procesi Kosovën, duke bërë në një farë mënyre atë që ndodhi dhe që ne kishim parashikuar dështimin e këtij procesi, e këtij organizimi paralel, sepse vetë procesi Berlinit është procesi më i rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor, iniciuar nga zonja Merkel, pikërisht për fuqizimin ekonomik, lëvizjen ndërmjet vendeve të Ballkanit, por jo vetëm, në infrastrukturë, në energji dhe të gjitha hapat e mëtejshëm. Që kështu është një, mendoj, mbyllja e një kapitulli të Open Balkan, që në fakt dhe pasohjat i pam edhe, mendoj që jo pashkas, mendoj ka qenë edhe sulmi në veri të Mitrovicës, sepse duke faktorizuar Serbinë në Ballkan, mendoj që edhe në qëndrimet që qeveria shqiptare i ka mbajtur jo të qarta karshi Kosovës, edhe pas sulmit në Ukrainë, ne kemi kërkuar në parlament dalje nga Open Balkan, pikërisht sepse Serbia nuk po merrte përsipër sanksionet sikundër e bën gjithë vendet europiane karshi Serbisë, dhe qeveria shqiptare duhet përcaktonte nëse ishte në krah Kosovës apo në krah të Kosovës, Bashkimit Evropian apo në krah të Serbisë. Dhe dalja që në atë moment duhet ishte bërë nga Open Balkani. Dhe padyshim që procesi i Berlinit është tejet i rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor, është një iniciativë e cila kërkon fuqizimin e Ballkanit Perëndimor dhe sidomos në këtë moment me agresionin e Rusisë në Ukrainë, por mbi të gjitha mingjarjet e ati akti terrorist që ndodhi në veri të Kosovës në Mitrovicë. Dhe deklaratat kanë qenë shumë të qarta nga Gjermania, që në momentin e sulmit në veri të Kosovës, qoftë deputet gjerman kanë dënuar këtë akt, kanë kërkuar hetim ndërkombëtar të këtij akti dhe padyshim kanë thënë një zërs në mënyrë të qartë, si kundër e kemi të gjithë, që mbrapa ati sulmi është Serbia zyrtare. Asgjë nuk është e rastësisht në gjithë atë armatim, në mbledhjen e gjithë atyre armatimeve dhe padyshim vrasja e një polici në krye të detyrës ishte një akt shumë i rëndë, pra tregon në një farë mënyre që gjithë përpjekja për dialog me Serbinë, në fakt, Serbia në asnjë moment nuk ka qenë pro e sinqert në këtë dialog dhe përparimin e dialogut apo të marrëveshjes së Brukselit edhe aneksit Ohrit, por në fakt është ajo gjenerusja e konflikteve të vazhdueshme në Ballkan. Dhe duke u nisur nga deklarata ministres së jashtme të Gjermanisë, Annalena Baerbock,
sa i përket frikës së saj si kundër e thash, por çfarë do të thoshte për vendet e rajonit dhe sidomos për Shqipërinë dështimi i procesit të Berlinit? Ju si ish ministre e integrimit, si e shihni? Mendoj që ajo ka shprehur një shqetësim të sajnë që qëndron, pra ngjarjet nuk kemi njësoj, Ballkani Perëndimor nuk është njësoj si ç'ishte përpara 24 shtatorit me ngjarjet pas 24 shtatorit. Së pari është sulmuar një vend sovran në territorin e ti dhe pa dyshim që hetimi dhe vënja përpara përgjegjësisë të gjithë personave të cilët kanë kryer këtë akt është hapi i parë që duhet bërë. Dhe nga ana tjetër, pa dyshim, ajo kronik që ju dhatë për para se ne të filonim intervistën ku në vënd që Serbia të distancoj nga terroristët, ajo jo vetëm që nuk i distancua, por mbajti dhe tre ditë zije që në fakt tregon faktikisht që ajo ka qenë mbrapa gjithë kësaj ngjarje. E që kështu pa dyshim që procesi i Berlinit është një proces tetë rëndësishëm dhe rezervat që ka ministre e jashme e Gjermanisë, pa dyshim që qëndrojnë, sepse nuk është më e njëjta situatë si para dhe pas 24 shtatorit, sepse gjithë organizata dhe gjithë arena ndërkombëtare, faktori ndërkombëtar do duhet pozicionohet qartë për të kërkuar përgjegjësinë për daljen e përgjegjësisë të këtyre aktore për sankcione ndaj Serbisë, sepse deri tani kemi sankcione ndaj Kosovës, në mënyrë absurde, duhet kemi sankcionet me njërshme ndaj Serbisë dhe një situatë tjetër. Por, mendoj që ky instrument, të cilin Gjermania e mbështet shumë, mendoj që është tetë i rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor. Dhe një pyetje fundit për procesin e Berlinit, pasi do të kalojmë në temat të tjera. Procesi i Berlinit, si e gjen Shqipërinë, përveç ndoshta vëmendjes mediatike që do të marrë atë ditë? Në fakt, nga procesi i Berlinit, pritshmëritë ishin shumë të mëdha. Në 2014, kur zonja Merkel pati këtë iniciativë. Është një proces i cili monitorohet nga Bashkimi Evropian dhe prandaj ka pasur edhe mbështetjen e Kosovës, mbështetjen e Serbisë, sepse ndryshe nga Open Balkani që ishte një iniciativë e disa shteteve të rajonit, por që nuk kishte monitorimin e Bashkimit Evropian dhe nuk kishte asgjë transparente se çfarë përfitonte Shqipëria nga ky bashkim. Ndryshe ndodh me procesin e Berlinit kur Bashkimi Evropian ai që e monitoron. Dhe pa dyshim që efektet që ajo do të prodhoj, besohet që tani me situatën geopolitike, mbështetja dhe vëmendja e Brukselit dhe Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor është më e shtuar. Dhe besohet që do të ketë efekte më të mëdha në buxhetim edhe në projekte konkrete. Kjo do të shifet në summit, pa dyshim që për Shqipërinë është gjë e mirë, nuk mund të them që është diçka shumë e mirë që ne jemi pjesë edhe që ky summit bëhet në Shqipëri. Puna është se çfarë konkretisht do të dalë nga ky summit. Çfarë do të përfitojë Shqipëria nga ky summit, sepse mbledhje kemi parë shumë. Tani qytetarët shqiptar kërkojnë gjëra konkrete, edhe nga Brukseli, edhe nga mbështetje të cilat do të prekin cilësinë e jetës së qytetarëve, sepse Shqipëria sot përballet me emigracionin, me problemet e arsim, me problemet e papunësisë, me problemet e uljes së lindshmërisë, me problemet shumta, problemet energjetikës, të infrastrukturës, se si ky Ballkan do të lidhet në të gjithë segmentet e saj me infrastrukturën hekuridhore apo energjetike e gjitha me radhë. Pra, puna është dhe ajo çfarë presin qytetarët është çfarë do të prodhojmë. Do të prodhojmë një mbledhje të zakonshme apo do të prodhojmë vërtet projekte të qëndësishme që do t'i vlejnë Shqipërisë. Këto do të duhet ta zbulojmë në ditën e vijim. Në fakt, tema është e gjerë, mund të ketë diskutim më të madh, por ne do të ndalemi në të tjera problematika. Dhe do doja të preknim pak arsimin pa diskutim për këtë vit të ri akademik, duke nisur me studentët e Fakultetit Mjekësisë, që tashmë prej një jave që nga nisja e vitit akademik kanë bojkotuar mësimin edhe këtë premte kanë zhvilluar një protest pranë ambienteve të fakultetit. Si pedagoge dhe jo vetëm, çfarë komenti keni? Si e shihni këtë vit akademik me protesta, le ta quaj? Unë në fakt e kam ndjekur protestën e studentëve mjekësisë që në momentin e parë, që në korriku, ata
me të drejt shprehën rezervat e tyre për mënyrën se si po kalonte ai ligj. Unë kam qenë komisionin e ligjeve dhe kam kërkuar që ata të ishin pjesë e dëgjesave në komisionin e ligjeve. Nuk u lejuan. U lejuan vetëm në komisionin e shëndetësisë dhe më pas me një mënyrë dhe një proces të përshpejtuar të një ligji kaq sensitiv që do të prekte jetën e prindërve, e studentëve, nuk do të prekte vetëm studentët e vitit parë, do të prekte studentët e vitit 2, 3, 4, të cilët në fakt kanë filluar studimet e tyre me lojra të tjera, rregullat të tjera loje, dhe po hasen tani me një rregull i cili në fakt i erdhi surpriz, i pa konsultuar, qofse shef relacionin e projekt ligjit ka zero konsultime, çka do të thotë dhe tregon në fakt seriozitetin e qeverisë në trajtimin që ajo i bën studentëve, dhe nga ana tjetër është antikushtetues, sepse ka jo vetëm fuqi paraveprusa, Po, unë do doja që po, të priznim për pak qaste, se do të shkojmë në publicitet dhe i rikthejmë sërish bisedës për më gjërësish pikërish për këtë temë. Publicitet e rikthejmë pas pak. Ishim duke folur në fakt për studentët, për fakultetin e mjekësisë. Po, dhe po thoja që janë në të drejtën e tyre, sepse ky projekt ligj jo vetëm cënon të drejtat e tyre, jo vetëm ka ardhur rufe, pa i pyetur, pa i konsultuar, dhe në relacion t'i ke një shifër që akoma nuk është llogaritur, 6.000 euro, është llogaritur kostoja. Ndërkohë që para 2 vjetësh, kur ka pasur një kërkesë të qendresës qytetare për koston e përcaktuar, përcaktohej sa dy fish më pak, pra 2500 euro maksimumi. Pra, si u rrit kjo shifër? Dhe kur ti nuk e ke këtë shifër ende, sepse ka dalë VKM-ja, ka shkuar në universitet për metodologjin dhe nuk ka ende një kosto, pra personat apo studentët që nuk duan ta nënshkruajnë kontratën, çfarë do të bëhet, çfarë kosto do të paguajnë. Dhe nga ana tjetër, fuqia prapaveprusë, pra një student i vitit të 5, pse duhet penalizuar dhe të ri 2 vita? Dhe këta student në fakt, në gjithë deklaratat që ata kanë bërë, nuk duan të largohen nga vendi. Përkundrazi. Ata kërkojnë kushte më të mira, me të drejtë, kërkojnë pagesa më të mira të doktorëve dhe të personelit, dhe nuk është dëshira e tyre për të larguar nga vendi. Pra, thonë me pak fjalë, e para njërë duhet të konsultojmë bashkë dhe të arrim në një marrëveshje bashkë, që është gjëja më normale e mundshme, dhe ju e keni parasysh që kjo nuk ka ardhur surprizë. Zoti Rama e ka thënë këtë që para një viti, që do t'i maj mjekët, sepse Gjermania nuk na rimbursoi, Gjermania duhet na rimbursoj për koston. Pra, në këtë një vit, pse s'u bën këto konsulta me studentët, me stafet e me gjitha, në mënyrë që të arrijnë në një marrëveshje konsensuale të përbashkët. Dhe nga ana tjetër, kjo qeveri nuk e ka njohur shpopullimin, nuk e ka njohur emigracionin. Për kundrazi, thoshte, qytetarët le të lëvizin të lirë, kjo ndodh në gjithë vendet e rajonit, ju i mbanin mend deklaratat e kryeministrit. Por çfarë po tregon ky vit i ri akademik? Se ne flasim për fakultete, jo vetëm në kryeqytet, në universitete, që boshatisa, që boshatisa. Ka mungesë të studentëve duke pasur dhe mbyllje të degëve. Absolutisht, ke mbyllje të degëve, ke degën e fizikës që ke vetëm 8 student, ke mësuesin që ty po të shkon drejt zhdukjes, mësuesia, dhe në fakt ke gjithashtu kimin, ke matematikën, pra, ke kryesore, po patjetër ti, domethënë ti je në një krizë se studentët e tu nuk shkojnë për mësuesi dhe pse nuk shkojnë? Nuk shkojnë sepse pagesa e një mësuesi sot është qesharake, është e papërballueshme për jetesën. Edhe rritjen që e bën, edhe pse e bën për përdorim elektoral, se ju e mbani mend që e bën për para fushatës dhe në kundërshtim me kodin zgjedhor, është 6%. Pra, studenti nuk është i motivuar të shkojë për mësuesi, po kjo çfarë do ndodhi me popullin tonë? Do të thotë që ne nuk do të kemi më mësues fizike, mësues kimie në të ardhmen. Dhe pasojat ne po flasim tek arsimi para universitar. Po patjetër, po patjetër, po patjetër. Kemi parasysh që kanë 40 degë prioritare, të cilat i vunë si prioritare me bonuse, me pagesë e tjera me radhë, dhe nuk funksionoi. Nuk funksionon, sepse studenti në rradhë të parë ka një kosto të jashtëzakonshme për të paguar, që ran 300-400 euro për të paguar në Tiranë. Ka për të ngrënë, për libra, për që shkon rreth 1000 euro në muaj kosto e një studenti për të mbajtur në Tiranë. Pra është një kosto e jashtëzakonshme dhe ai normal që do mendoj për të shkuar për IT, për inxhinieri, për mjekësi, për një degë që i siguron të ardhmen.
momentin që ka një profesion si mësuesia, e cila ka një rog të papërfillshme për kushtet në cilat jemi, të janë të nënpaguar mësuesit tanë, bën një punë të jashtëzakonshme, me klasat të mbi populluara, me dy turna, nuk e akoma sistem ngrohje në klasat tona, nuk e akoma mjetet dhe infrastrukturën laboratorike në shkollat tona, është një buxhetim, ti vetëm shif këtë shifër, shif buxhetimin që i bëhet arsimit, 2.2% prodhimit brendshëm bruta, është më i ulti në rajon. BE-ja thot në gjithë raportet e Brukselit, një nga vijat e kuqe që vë për Shqipërinë është pikërisht buxhetimi i arsimit që duhet të jetë minimalisht 5% të prodhimit brendshëm bruta. Pra që këtu duket se sa prioritete keti edukimin. Edhe pse kam kërkuar amendamente për buxhetimin vjet për të rritur rrogat e pedagogëve, të studentëve, për të patur më shumë buxhet për kërkim shkencor etj. Me radhë, nuk dëgjohet asgjë nga kjo qeveri. Po, dhe edhe një pyetje të fundit sa i përket studentëve të fakultetit të mjekësisë, ata kanë thënë se do të vijojnë bojkotin dhe do ta ndjekin në rrugë gjykatë kushtetuese, po. Kushtetuese. A mendoni se do arrin të marrin ndoshta atë se çfarë studentët janë duke kërkuar dhe vet bojkoti për studentët e vitit parë që ndoshta ulën për herë të parë në auditore. Çfarë kostosh ka? Së pari kjo është një protestë shumë qytetare dhe shumë dinjitoza. Unë jam vet pedagoge në fakultetin e drejtësisë dhe së pari ne duhet të mësojmë që në klasë të parë se si qytetarët e këtij vendi njohin të drejtat e tyre dhe të luftojnë për të drejtat e tyre. Dhe fakti që këta student protestojnë për të drejtat e tyre, ky është një moment shumë i rëndësishëm. E kam dëgjuar deklaratën për ta çuar në gjykatë kushtetuese, nevojitet 28 firma të 28 deputetëve, unë do të jem një nga ato firmëtare, janë duke e hartuar me ekspertët e tyre, me juristët e tyre dhe besoj që në javët që të vijnë ne do të kemi një kërkesë të depozituar në gjykatë kushtetuese, sepse në shumë momente ky ligj është antikushtetues. Ka dhe deputetë të tjerë mbështetës në dijenin tuaj? Patjetër, patjetër. Pra do të arrinë që ti marrin. Unë jam besim plot, unë jam besim plot që ata do të arrinë shifrën prej 28 deputetësh dhe do të vijojnë ta çojnë në gjykatë kushtetuese, e cila është një betejë tjetër, por në këto momente ata kërkojnë të dëgjohen. Atë që su bë as në Komisionin e Ligjeve, as në Parlament kur kërkuan të ishin seancë, edhe pse kërkova ndryshimin e rendit ditës që ata të ishin pjesë e seancës parlamentar, se në fund të ditës ai parlament është i tyre. Ai është parlamenti shqiptarëve. Dhe e di kush është më absurdja është që aty ka një instrument edukimit qytetar që ne marrim edhe gjimnazist, marrim fëmijë të vegjël që i mësojmë me parlamentin, i edukojmë. Dhe nuk marrim një çështje kaq sensitive dhe nuk i lëm foltoren disa studentë excelent për t'i dëgjuar dhe për të kuptuar shqetësimin e tyre të drejtë dhe për të arritur një marrëveshje. Ky është absurdi më i madh i kësaj qeverie, që jo vetëm nuk i dëgjon studentët, por është arrogante dhe në sjellje dhe në të gjithë qasjen që ka ndaj arsimit. Edhe bojkoti do të ketë koston, nëse do të vijojë më tej, shihet si një lloj revolte në vimësi të protestave? Ajo është një zgjedhje e tyre. Ata kanë zgjedhur të bojkotojnë, protestojnë, ngrënë zërin për çështje të cilët i ka prekur në dinjitet. Dhe dëgjova në një nga emisionet që në momentin që mbaron një student, duhet vihemi në kushtet e një studenti, të gjithë kemi qenë student. Kënaqësia më e madhe e studentit është marrja të diplomën, ta ketë në shtëpi. Edhe ta thot me krenari që ka mbaruar një fakultet. As këtë kënaqësi nuk do t'ja lejojnë. Thonë do ta mbaj unë peng këtë diplomën 5 vjet. Nuk do të lejo, nuk do kesh mundësi as diplomën ta kesh fizikisht. Pra, ata janë prekur dhe në dinjitetin e tyre. Nuk është thjesht, mjekësia nuk është si degët e tjera, nuk është as si jurisprudenca, as si ekonomiku. Ka të bëjë me ndjeshmëri njerëzore. Qëse nuk je njeri dhemshur mbi të gjitha edhe me ndjeshmëri, nuk mund ta bësh një profesion në mënyrë të detyruar. Mund të ketë student që edhe mund kemi rastin që ai vetëm do të studiojë për mjekësi, po s'do ta ushtrojë. Siç ka shumë juristë që janë juristë, por nuk ushtrojnë avokatin. Çfarë do t'i bëjmë këtyre? Do t'i detyrojmë të bëhen mjek edhe nëse ai person nuk do të jetë mjek? Nuk është kjo mënyra. Patjetër që është problemi i largimit të trurit. Patjetër që është problemi i shpopullimit, e kemi thënë. Nuk ka dashur ta dëgjoj kjo qeveria. As problemi i shpopullimit, as ta adresoj. As problemin e emigrantëve që shkuan në brigjet e Britanisë së Madhe me gomone. Sikur më parë. Por
do vetëm të sillim mbi faktin e kryer, të bëjmë mbi faktin e kryer, edhe mbi atë qasje që këtë e di unë dhe di unë si zgjidhat. Që kështu unë i mbështes jashtëzakonisht dhe do t'i mbështes edhe me kërkesën që ata do të bëjnë në gjykatë kushtetuese. Qartë, ndërkohë, zonja Xhixo, ju jeni pjesë e një grupi nismëtarësh në fakt deputetëve për hartimin e ligjit për regjistrin e të dënuarve për krime seksuale. Jam e vetmja deputete nismëtare në fakt. E vetmja deputete, mjes. Por jam në shoqërinë civile. Që do të miratohet edhe në kuvend. Keni pasur sot një takim? Është miratuar. Por nuk zbatohet. Nuk zbatohet. Kjo është çështja. Pra është miratuar, por nuk zbatohet. Po, dhe ju keni pasur sot në fakt një takim me profesues. Po. Çfar po ndodh? Meqense kjo nismë nuk dëgjohet dhe pse është në Shi si është problemi? Është një nismë të cilën unë kam shumë për zemër. Jo sepse kam qenë në protestat e shumta të shoqërisë civile që ka bërë për një çështje shumë të madhe, që është abuzimi ndaj të miturve, ndaj fëmijëve. Nga mostra, nga pedofil, nga njerëz që ne i kemi vërdall, që nuk monitorohen nga askush. Ky regjistër ishte një praktikë e Britanisë së Madhe që ka 15 vjet që e ka dhe e SBA-s gjithashtu. Pra ishte një praktikë e Maqedonia Veriut gjithashtu e ka këtë regjistër. Dhe në bashkëpunim me shoqërinë civile, CERCAM, por ka qenë edhe një iniciative 20.000 zgjedhës gjithashtu, pra ishin dy iniciativa dhe më në fund pas një viti edhe pse ky ligj kishte 10 vjet në surtaret e parlamentit. 10 vite nuk ishte punuar me ta. Dhe nuk është folur. Megjithëse është protestuar goxha në shumë nga ngjarjet e dhunës ndaj grave, dhunës ndaj fëmijëve, ne kemi protestuar vetëm kur kemi pasur raste, raste, por nuk është ndjekur në vazhdimsi, është e vërtetë. Unë mora iniciativën për ta futur në parlament edhe kam punuar goxha dhe më vjen mirë që gjeta konsensusin edhe të kolegëve deputetë dhe arriti në një miratim prej 120 votash. Që vetëm reforma në drejtësi ka arritur në një konsensus kaq të madh. Mbas reformës drejtësish i vetmi ligj që ka arritur në kaq konsensus. Dhe prisja në fakt, ju i mbani mend disa nga ngjarjet në Berat me mësuesin pedofil, në Lushnjë, në Tepelen, pra këta mostra arritën të futeshin në sistemin ton arsimor, sepse ne nuk kishim filtr ndalimi ndaj këtyre individëve. Dhe me miratimin para një viti, unë prisja që ai të vijë në ekzekutim, biles unë kam kërkuar që të vijë brënda 3 muajve, u la brënda 6 muajve. Pra në janar të këti viti, do duhet që kylë rigjë të ishte i aksesushëm, dhe i aksesushëm në Albania, sepse ne pranuam faktin që të ishte i aksesushëm për gjithë qytetarët. Pra çdo qytetar që ka një fëmijë, që ka një, do të di, ka një person që dyshon, fut emër mbi emër në Albania, dhe shef nëse ky është në regjistër. Pra ka një vendim të formës prerë për këtë person. Sot që flasim nuk është, dhe ka kaluar një vit nga miratimi dhe që nga janari 6-7 muaj, 8 muaj nga hyrja në fuqi. Pra jemi në shkelje të ligjit, kam dërguar letra, Ministrit Brëndshëm, Ministrit Drejtësis, kam dërguar letër drejtorisë përgjithshme të burgjeve, të policisë, akshit e gjithë me radhë, dhe nuk e kishim proceduar. Kam bërë kërkesë, dhe ajo që u bë sot ishte në vazhdim e kërkesës time për një seancë dëgjimore që ku jemi dhe ku ka çaluar dhe çfarë duhet bëjmë, sepse ky nuk është një ligj i zakonshëm. 1 në 10 fëmijë abuzohet në Shqipëri. Sa të rrezikuar janë fëmijët shqiptar absolutisht për mospasjen shumë. E këtij regjistri. Patjetër, sepse ne duke mos e vënë funksion, imagjinoni ndodhi një dramë. Dhe ne të jemi në absurdin dhe do të ishte në turpin aty parlamenti që ne të kemi ligjin dhe mos në për shkak të mosbatimit të tij, të kemi raste të abuzimeve seksuale. Dhe mund të ndodhin dhe ne nuk kemi në DNI, sepse edhe nuk raportohen. Kemi raportim të ulët të kësaj vepre. Që kështu, pas këti debati që ne patëm në grupin e deputetëve miqve dhe fëmijës, morën një angazhim konkret nga AKSHI, i cili po harton një platformë se të dhënat janë në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Pra, regjistri ekziston, puna është që ta vëmë në funksion në e-Albania dhe në kriteret që ka ligji. Brënda një muaj na u morë angazhim nga AKSHI, ne do ta kemi këtë ligj të aksesushëm. Unë do të vazhdoj ta monitoroj, i thash 6 tetor, sot 6 nëntor, unë pres të hapi Albania dhe regjistri tjetë, që këshu, kjo do tjetë një monitorim jo vetëm imi, po i gjithë shoqërisë, i medias,
për të bërë presionin e vazhdushëm që ky lisht të jetë në funksion edhe që qytetarët shqiptar, fëmijët, prindrit, gjithashtu të jemi bashkë në këtë betejë shumë të madhe për ta. Patjetër, besoj do të jemi sërish së bashku në studio për ta diskutuar pikërisht këtë dhe shpresojmë që të jetë sa më shpejt i aksesueshëm për të gjithë. Zonja Xhixha, ishte kënaqësi që kisha. Faleminderit shumë. Studio në Ora News. Mirë, të nderuar teleshikues, ne në fakt ndalemi në tjera zhvillime që na vijnë nga politika 8 deputet të opozitës nuk do të marrin pjesë për 10 ditë në punimet e kuvendit. Vendimi i sekretariatit disiplinës ka vendosur masat ndëshkimore ndaj tyre pas bllokimit të seancës të enjtën. Deputetët e opozitës arritën të bllokonin seancën e parlamentit mbrëmjen e së enjtë.